Pas pak muajsh Kosovës do të shtohet një kinema, një kinema e re, është fjala për Cineplex, e cila e shtrin rrjetin e vet edhe në Prishtinë. E kjo kinema e re do të ketë 6 sala brenda vetës. Megjithatë, për detajet, për planet që kanë, edhe besa për ofertat që mund t'i japin në të ardhmen, do të ketë mundësi të na flas drejtori i Cineplex për Kosovë, zoti Milazim Saliu. Mirëseerdhët. Urime për këtë punë, sepse më të vërtet ata që duan të shohin filma në Kosovë, aktualisht i kanë vetëm dy kinema, një në Prishtinë, një tjetër në Prizren, dhe një e tillë me standarde evropiane është dashur. Fundit, si po duket, ky muaj është ai bereqes, muaj i lajmit të mira. Lajmet mira. Me Evropë, me UEFA, po edhe Cineplexin në shkujti këtë ditë marrveshën, brenda 3-4 muajve do të bëhet në Alb i Madh, në qendër rektare më të madhe në Kosovë. Do të jetë edhe multipleksi i parë në Kosovë për një rrjet i kinemave shumë i suksesshëm në ish Jugosllavinë, në Greqi, në Austri, Itali, do të jetë prezente në Kosovë. E kemë si, paralelë po, qysh moti, se do të jetë këtë Cineplexi, do të jetë Cineplexi, po nuk... Nuk ka pasur diçka konkrete të rrëtash. Konkrete ka pasur, nuk ka pasur hapsirë, ku do të bëhatë. Në qytet nuk ka hapsira, se duhet një hapsirë pak më mua dhe jenë të standarde, të cilat ne ashtë-dashti ofrojmë Cineplexit, qaj të vi. Natyrisht. Edhe e vetë një hapsirë ku ishte me standarde, ishte Albi dhe është bë marrveshja, jenë salat më moderne, teknologjia fundit, besoj që dashamirët e filmit edhe kinas do të kenë tash një hapsirë me standardet e përshtatshme për gjitha aktivitetet, edhe për shfaqjet filmave, edhe për festivale, për gjitha. Natyrisht, po me gjitha të, absolutisht është për të përshëndetur vetë ideja në ratë parë për një Cineplex në Prishtinë, por krahasuar me rajonin është pak vonë. Është vonë. Apo edhe këtu vjen ajo që thjesht gjitha punë tjera janë hapësirat e të lashtë të tjera s'lejuan. Ne ende jemi ende nuk kemi ligjë të mirëfillt për kinematografi, ende nuk mirëmemi seriozisht me... Gjithë mirën me film, kemi budgetin për prodhimin e filmit, po nuk... Prodhimin filma nuk kemi ku t'i shfaqim. Që 15 vite kemi metë me një ABC, edhe unë bërë në shaka dhe thësha, do dalin dë pas për në lanë, ende kushtë s'ka, se kemi metë me ABC, edhe u lëdhe me ABC. Teknologjia po hesë për para, shëritët filmik unë dalen, nuk ka ma kinema me shëritë filmik, a është dështë kjo që mi që t'jem pjesë e rjetit distribuimit botëror me t'i ofrojmë me disa standarde. E të standarde nuk ke mund na se kushtojnë, falë për një partneriteti me Cineplexin dhe me Continental Groupën e Zagrebit me tëllët, unë që 15 vite bashkëpunoj dhe punoj, falë një besimit tyre, pranumë që edhe pranumë, normalisht, pranartë e Cineplexit që edhe në Prishtinë të batë një qendër e tilë, para 3 vite është hapë Shkupë, para 2 vite në Tiranë, dhe jenë pjese rjetit. Pra, se e përket standardeve të ndërtimit, mënyrës e shfaqjes filmave, gjithë, shka do tjetë si pas standardeve të përgjithshme kudo? Po, kushti vetëm ka qenë ajo që tjetë standardet, pra, e ndërtimit, pikës pari, se do të bëjnë izolimit dhe ekipet që do të bëjnë interierin. E kinemave jenë ekipet e profesionalizume që punojnë vetëm atë punë. Do të vinë ekipet nga Austria, nga Kroacia, dhe mërëna 3-4 mujëve do të nëjdorzojnë 6 salat kinemasë. Qytetarve dhe normal. Kinemasëve ku me ata do të kenë gjitha ofertet e mundshme, si në Vienë, Paris, si në Londër, edhe këtu do të jenë. Lloj-lloj shmëri të filmave, për studentat do të ketë beneficione, për pra, shkolla, ofertat, lloj-lloj ofertave. Të hanave do të jetë dita e filmit, pra gjysh për gjysh biletet, për qytetarët, besoj që... Do t'jeti përbalushëm qmimi? Po, do t'jeti qmimi me standartet e Kosovës. Si që në qmimet në Vienë edhe për standartet Vienës, në Macedoni jenë për standartet Macedonisë, standartet jenë, qmimet jenë me standartet.
Qartë. Standardeve. Ta nuk është një çmim fiks për të gjithë. Jo, do të ketë lëshmë të terminet para ditës të jenë më të lira, gjatë mas ditë pak më të lira, në mramjes, normal, gjatë kone njën çmimet, po do të ketë një lëshmë të çmimeve. Qëfar është për të theksuar, sepse besoj se një numër jo fort i madhe i qytetarëve të Kosovës që jetojnë këtu në vend kanë pas mundësi të shohin filma në objekte të këtila me këto regula që të Macedonia apo në Shqipëri, sistemimi, pjertësia e vendosës e ulseve, është që do të jenë me... Që do të që askush për para nuk i pëngon tjetërit prapa. Shkama, asë i pengjesë në do të ketë. Në do të ketë pengjesë, pra do të jetë kinemare fundit. Si në Shkupë, si në Tiranë, si në Beograd e Zagreb. Pra, projekti më serios rrëth kinemare do të jetë. Sa do tjetë kapaciteti i ullëseve në tërsi? Dikon 890 ullëse. Varë të është, jënë, moment e to arkitekte kanë të e dizajnuat pjesën me fundit karikave dhe dikon rrëtë 900 ullëse. Pra, 900 ullëse, 15-20 termine, për gjithë ka vend, ka hapsirë, me një kinema s'ke mund t'i përbalojmë. Pra, kanë ikë shumë filme, premierë, që s'ke mund t'i sistemojmë, se me dy termine në mramje nuk mund t'ishim t'i përbalojmë kërkesit e distributorve. Dhe distributor t'ashtë janë veç pregatitje si për të banë marveshët e reja me Cineplexin e Kosovës, rrëth qfaqeve të filmave, se edhe distributorët janë t'lumëtën se ka një hapsirë edhe në Kosovë t'i qfaqe filmat. Sigurisht që po. Gjitha kompanit janë t'hapëra, do t'rojmë me gjitha kompanit, dhe të kemë bashkëpunim dhe kontratët dhe nëshkurën dhe gjitha kompanit. Dhe natyrisht premjera botërore. Normal edhe premjerat vendore dhe të jenë prioritet. Gjitha produktet e reja. Shqiptare, besoj që edhe i kemë një ide që të hapim edhe kineman me një film nga Kosova, kush dhe këtë fatin. Kur të presim që të hapet? Dikur ka shtatorin? Fundi shtatorit, po shpresojme që dhe të shkojnë gjithë shka me regullë, dhe i sot është të shku punë për kryrë me marveshe. Në ko kuru paralajmrua se do të ketë një Cineplex në Prishtin, shumë njerëz ishën pak skeptik se pse po largohet nga qendra qytetit, ndoshta kjo i bën njerëzit më pak dvullnetshëm për të shkuar, por po më duket se në bazë të analizave tuaja nuk del kështu. Jo, bëzë analizëve dhe tonët, po dhe Cineplexit, e vetë një mënyrë të është. Se nuk ka më kinema individuali në për qendë dhe qytetës, se nuk është hapsira, nuk ka parking, nuk mund të vinë shëshrit me vetura me të. Në këtë hapsirë jenë gjitha. Kuadrët të hapsirës parkingut që do të vinë kinema njërës që e vizitën kinema dhe të kene dhe parkingu pa të hola. Me blerën e biletës, ta me biletën për filmin i ka kateruar parking edhe parkingun gjitha janë sistemume, gjitha janë me ofert dhe gjitha qendet e mëdhaja evropiane qendet trektare është një qytet, mini qytet edhe në të mini qytet janë edhe kinemat për atë edhe kanë përzgjell ishin do disa variante që në qytet gjemë hapsira po hapsirë që fare kërkonin Cineplexi nuk ka. Se është ndërtim, ende ka probleme Prishtina me infrastruktur, me gjitha to. Kurse këtu, jenë gjitha. Edhe besoj që të jenë të knaqë në gjithë rinia, gjithë popli, do të kenë një vend ku mund të katëror të shërbejen me filmat më tri, botëror. Absolutisht dhe të mos i lakmojnë qendrave të tjera, sepse gradualisht në Prishtin po vinë gjithë shka. Bazë analizave që kemë, na dikun në qendrën si ti mollë në Shkup, dikun 30% qytetarëve gjatë vikendit janë në qendrën si ti mollë në Shkup. Po edhe në vizitojnë kineman. Njëzit ka nevoj për kinema. Ne e dim edhe në Kosovë gjatë ditve të fundjavave, qendra trektare janë të mbushura. Mbushura, po edhe për fëmijët, ka programe për fëmijë, kështë prej vikendit, si të mos vikendit, dhe tjetë për ozë dhejtë, dhe për të arë i kemë 2-3 filma, 2-3 sala në dispozion për fëmijë, edhe gjatë ditve punës dhe të kemë të organizone për fëmijë, për shkolla,
po shpresojmë që edhe Ministria e Arsimit edhe dhe do të vendisohen dhe do të hymë projektet për bashkëta që të vinë gjithë të vizitojnë kineman. Pra të mbritet edhe kultura për shikimit filmit? Do të jetë një fillim i marë për Kosovë, me gjitha këto lajmet e mira gjatë këti maj që i morëm. Atër për presim që të ashohim praktikisht në shtator ose andej pari. Shtator, aty po shpresojmë. Në shtator, po presim të ashohim në shtator edhe shfaqin e filmit të parë në Cineplex në njërin nga 6 salat që vinë Kosovë. Faleminderit shumë që erdhët sot. Natyrisht ne do të përcjellim këtë projekt për të qenë të informuar dhe natyrisht për të informuar edhe shikuesit se kur mund të vinë për të parë filmat atje. Faleminderit, suksese.